Artana Broshi, jam aktivist i Lëvizjes dhe ndonë se këtu në prezim. Pyetja e parë do të ishte, domethënë marrë një në të shtypave dhe bësh një aspekt të rëndësishëm. Konsideroj që Prizreni është shembulli më i mirë ndoshta i bashkëtesës në Republikën e Kosovës. Prizreni është një qytet i cili ka një diversitet edhe kulturor edhe etnik, edhe paka shumë shquhet si shembull i bashkëtesës ndërmjet komuniteteve të ndryshme, qoftë shumë si domosdoshmë shumicën e pakicë, për të cilat vazhdohet mënyrë marrëdhënia ndërmjet tyre vazhdohet shumë mënyrë normale dhe pothuajse ndonjëherë as dallimet nuk janë të vërejshme, ndonjëherë shumicën e rastit s'po ku kështu më mendoj. Gjithashtu është shembull se si dy apo më shumë komunitete mund me bashketu njënën me tjetërën pa pasë dhe një problem kështu që është i theksumë se bile-bilesh shpesher ka dhe gati shmëri që gjatë komunikimit qofë shqiptarë bëshnjak e tjerë të i kalojnë vetë vetën të komunikojnë njënën në gjuhë tjetër njënën me tjetërën po qëllimi është si gjithë mund kuptohen në rëmë veshë edhe vazhdojnë atë mardhani shnushë. Unë konsideroj që marrëdhënia ndërmjet komuniteteve këtu në Prizren është e shkëlqyeshme, bile është shembull se si duhet me qenë kjo marrëdhënie edhe në qytete tjera ku janë tazem, ku jetojnë komunitete të ndryshme, këtë rast që bosnjak, shqiptar, turqi apo komunitete tjera. Ju e një parti politike, shqiptare, edhe në programin e juaj, a ka vend për pakicët e tjera, ku këtë për bosnjak? A është program i hapur për të krejtë, apo është me prefiks shqiptar? Lëvizja dhe vendosje, sigurisht që programi me saj parashe edhe, dhe më thonë, një pjesë ku i flitet edhe për pakicat kombëtare. Pakicat kombëtare në Kosovë, sigurisht i konsiderojnë qytetarët e Republikës të Kosovës me të drejta të barabarta me gjithë qytetarët tjetë, pavarësisht se qëfar a kanë dallime etnike apo jo. Do të thotë, sigurisht që Lëvizja dhe Vendosja në programin e saj prioritete ka qashtin kombëtare shqiptare, mirë po qashtja kombëtare shqiptare asnjëherë nuk i përjashton të drejtat të komuniteteve pakic ose nuk vjen barë mbi këto të drejta. Konsiderojmë që realizimi qëllimeve tona historike kombëtare shqiptare në asnjë moment nuk vjen ndesh me të drejtat, me kërkesat apo me ato me të drejtat përgjithësi po flas prapë le të thotë komuniteteve pakicë, sidomos komunitetit bosnjak. Gjithashtu konsideroj që marrëdhëniet mes komunitetit shqiptar këtu edhe komunitetit bosnjak historikisht kanë qenë të mira. Unë mendoj s'po kështu. Ndoshta për shkak të sidomos asaj kohës së Jugosllavisë, ku kryesisht këta dy popuj kanë qenë pak a shumë, ndoshta kanë pasur edhe elemente të përbashkëta, edhe kanë qenë të lidhur krahasim me popujt e tjerë. Sigurisht ndoshta kjo mund të qenë edhe elementi. Ne konsiderojmë që çdo qytetar pavarësisht prealis etnike duhet me gëzu të drejta pa asnjë kufizim në Republikën e Kosovës, pavarësisht se cilës komuniteti takon. Gjithashtu kjo nuk kupton të drejtën e arsimimit, të drejtën e përdorimit të gjuhës, të drejtën e punës, të drejtën pa asnjë lloj diskriminimi. Do thot pak a shumë si e parashoj edhe Karta e Kombeve të Bashkuara, si e parashojnë edhe ligjet në Republikën e Kosovës, edhe si e parashojnë dokumente tjera. Por sigurisht në këtë rast nuk mund të mendu për ligjet aktuale cilët janë Kosovë, cilët kanë buru për pakët statisare. Në pakët statisare parashijet një privilegje ekstra për shambull për komunitetet sërbë, dhe thëti është dhënë ai niveli të drejtave sa që shpesh herë e kufizën dhe sovranitetin e Republikës Kosovës. Të zënë i është dhënë të drejta ekstra për dalim për komuniteteve tjera, ekstra të drejta për ushtrimin e pushtetit në për zonat të caktume ku ata dominojnë, sa që shpeshere ato enklavat ju këndon të drejta veçeverisëse, sa që asë pushtetit që ndrojnë nuk mundet me ndiku të to. Dhe thotë, kjo është një shembul i pazakont, edhe ne nuk mendojnë që një shembul i tilë mundet me hynë funksion të marrëdhënieve të mira ndërmjet komuniteteve të ditë qëndrimin e komunitetit sërbë këtë ras kashi, ka, sidomos të ndikun këtë ras prej Serbisë, kuptohet, ka shë institucionave Republikës Kosovës. Gjithashtu mendoj që kur
kur është në pyetje pakojat e sorit, në momentin kur është miratu pakojat e sorit në Parlamentin e Republikës Kosovës, në vend se të ishin pikrisht shqiptarët që ta kundështën në gjendjet këtë dokument të padrejt, dhe shumë diskriminus, jo vetëm për shqiptarët, po dhe për pakinca tjera kontare, pikrisht ka qenë deputeti i komunitetit Bosnjak i vetmi cili ka ngrit zonin kundër kësaj pake të aktisorit, duke qujtë ato precisht të drejtë si pako e padrejt, cila ju garanton vetëm të drejtat e komunitetit sërb, e jo komunitetet e tjera. Dhe thot paka shumë ka qenë pikrisht ai deputeti Bosnjak që ju ka dhonë leksionet dhe shqiptarve se si duhet cilët të mbrojnë interesin e tyre, të mbrojnë edhe shtetin e tyre, që në këtë rast është i përbashkët, jo vetëm i shqiptarve, e Republikën e Kosovës. Qëfar me ndoni se përfitojnë Bosnjak në si marim komunat, që është mitësën Bosnjake, e qka humbin? Në më thonë, e di se Bosnjak janë të interesën për komunën e Reçanit e Litonirit, e sërë. Më mendoj që kjo qasje që komunat të themelohen për bazë etnike është jashtë zakonisht të dashme. Nëmen, lëvizjeve të ndosis po për e ka atë mendimin se komunat, dhe se në që se duhet të bëtë decentralizim, sigurisht, për shembull Prishtinë është një qytet i madh që ka nevojë më shumë për decentralizim. Mirë po, ne jemi kundër të atij lloj decentralizimi që bëhet mbi baza etnike, sepse kjo nuk i ndihmon të zemrë krijimin e marrëdhënieve të mira ndërmjet komuniteteve. Ato komunitete do të vazhdojnë të jetojnë të izoluara. Për shembull, sikurse si është komuna Mamushës, komuna edhe Bosnjak plotësisht kanë të drejtë në këtë rast në brenda fsozat ligjore pa kusatisorit ta kërkojnë të drejtë, sepse janë vetëm komunitet pakic pa komunë. Mirë po, mendojmë që këto komuna nuk do të bëhen mbi baza etnike. Komunat decentralizimi duhet bëhen mbi baza qytetare në këtë rast. Të bëhen aty ku është e nevojshme të bëhen. Pa marrë parasysh se a janë shqiptare, a janë bashkënorë, a janë turke apo rome apo serbe në këtë rast. Sepse qëllimi jon fundit është që pushteti qendror të jetë nën shërbim të interesave të qytetarëve, jo interesa partikulare të komuniteteve të caktuara. Pa përjashtim këtë rast po flasim. Prandaj mendojmë që kjo logjikë e cila rrjedh pe paktën statisorit nuk hyn në funksion të ndërtimit marrëdhënieve të mira të komuniteteve. Përkundrazi bëhet një farë lloj gare se kush po merr më shumë. Edhe kjo shkon në funksion të ndarjes së përçarjes më tepër të shoqërisë Prizren Kosovë në përgjithësi. Prandaj mendojmë që decentralizimi në fundit fillimisht duhet të jetë funksion të plotësimit nevojave të gjithë qytetarëve pa dallim dhe jo të kufizohet vetëm në mbi bazat etnike. Prandaj ne jemi kundër këtij lloji decentralizimi, kundër dispozitave të cilat janë përcaktuar pak statisore, sepse i konsiderojmë ato si të dëmshme dhe asesi në funksion të asaj që quhet si realizimi të drejtave e të tjera të komunitetave shtetare. Prandaj decentralizimi në Kosovë do të ishte shumë i mirë nëse ai do të bëhet mbi baza qytetare, sepse kështu do të zhdukmin pothuajse të gjitha elementet të cilët një njeri e dallojnë kuptimin e bazës etnike. Kjo është qëndrimi. Ja, një pikë këtu është si shkon ju pozitën e Bosnjakëve ose pakicëve në rast të bashkimit kombëtar të shqiptarëve, do të thonë formimit të një shtetit shqiptar në Kosovë. Po. Unë mendoj që bashkimi kombëtar në asnjë mënyrë nuk do ta vështirëson të pozitën e pakicave, qoftë në Kosovë apo qoftë në Shqipëri. Shpeshër ky bashkim kombëtar është interpretuar në mënyrë të gabueshme, duke thënë se do të jetë vetëm një shtet i shqiptarëve, ndërsa të gjithë shtetarët që i takojnë komunitetet e tjera, pothuajse do të neglizhohen, do të marginalizohen apo nuk do të përfillen asnjësi. Përkundrazi, sot ligjet që janë në fuqi, që do të jenë në atë kohë, zëjmë një Shqipëri bashkuar, do të jepnin të gjitha mundësitë sikurse sot që në komunitetin bosnjak të vazhdojë të edukohet në frymën e vet, të ushtrojë të gjitha të drejtat pa asnjë lloj kufizimi. Do thotë nuk do të ketë në asnjë mënyrë qytetar të rangut të parë apo qytetar të rangut të dytë, sepse kjo përveç që nuk është e kohës, është edhe papranueshme edhe në bazë të kartave të kombëtarëve të bashkuar, në bazë të ligjeve ndërkombëtare në fuqi të tjera. Prandaj unë besoj që përkundrazi, shqiptarët si komunitet shumicë në Kosovë, që përbëjnë 90%, përveç të tjera që kanë edhe barën për kujdesin edhe barën për kujdesin e komuniteteve të cilat janë më të vogla se sa jo. Mendoj që përkundrazi nuk do të ndryshoj asgjë tash dhe sigurisht që nuk do të jetë asnjë më keq.
këtë mendoj unë. Mendoj që një propagandë e tillë ku komunitetet do të jenë në gjendje më të vështirë në rast të bashkimit Kosovë-Shqipërisht është kryesisht është ushqyer prej qarqeve serbe, sepse me qëllim të nxitjes së një farë lloj pasigurie se çka do të ndodhë me ne ose me tavolinën tonë në një shtet shqiptar. Përkundrazi, mendoj që derisa do të mbetet çështja shqiptare pa zgjidhur, kjo do të mund të vazhdonte të jetë njëra prej elementeve të cilët do ta pamundsojë edhe pashë mirëfillt jo vetëm Kosovë, por edhe në Ballkan. Prandaj kur të realizohet kërkesat legjitime të komunitetit shqiptar, besoj që edhe paqja në Ballkan në përgjithësi edhe marrëdhëniet ndërmjet komuniteteve të ndryshme do të jenë besoj në nivel shumë më të mirë se sa janë tash për tash. Kjo është mendimi. Faleminderit.